Okay. Se kjo është për te të gazet. Ju Gaz Bardhi që është këtu, por Gaz Bardhi personi sekretari përgjithshëm dhe bashkëpunëtor, pra nuk ka rëndësi individi apo sa koleg ose jo koleg. Në rast se do donte, unë kam bindjen, pra e sa e njoh politikën shqiptare, në rast se do donte të ishte kryetar grupi me Lulbashën, mund të ishte kryetar grupi me Lulbashën edhe me rikthimin e Lulbashës sërish, nëse do donte të ishte kryetar. Jo, një minutë, nuk e di këtë të përgjigjet Gaz Bardhi. Unë po të them. Edhe e kam përgjigjur. Pozicioni që ai ka marr rolin të thotë të pavërteta në lidhje me mua, unë do ta lejoj, nuk kam asnjë problem. Unë kam të paktën 10 përgjigje. Unë kam të paktën 10 deklarata publike që u ka nisur ky debat, ku kam thënë sa kohë jam sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, që kam përgjegjësinë për të garantuar rregullat barabarta gare, nuk kam asnjë ambicie dhe nuk konkuroj për kryetar të Partisë Demokratike. Deklarata e mia jam publike, nuk e kam bërë dhe nuk e bëj këtë betej për veten time, sikundër nuk e bëj edhe këtë betej tani ku themi kush është kryetari, nuk e bëj për Gazmend Bardhin, e bëj sepse besoj që rruga ku ka hyrë Partia Demokratike dhe opozita po e çon në shkatrim opozitën dhe PD-n. Dhe kjo nuk ka lidhje me opozitën dhe PD-n. Kjo ka lidhje pastaj me Shqipërinë. Se një vend që nuk ka opozitë funksionale, bien besoj dakord gjithë. Dakord, dakord, po këto shkelje të gjithë shqiptarë. Kjo shkelje është e keqja e gjithë shqiptarëve. Këto shkelje filluan, këto shkelje filluan tani që ju thatë, pra nga 14 maj dhe këtej, apo ishte një proces i tërë që ju ishit pjesë atyre shkeljeve që u bën. Pra do të bëni dakord. Cilat shkelje? Që nga po të thash, që nga Sali Berisha që e pezulloi nga grupi parlamentar, kuvendi 18-10, kuvendi i 18 dhjetorit që bët që ishin 5000 veta, po, kur atje ishin 2000 karrige, po, e tjera tjera gjithë me radhë, pra. 1000 karrige s'kan qen, po. Si, i marrim, është një histori, pra. Okej. Pra, është një proces, procesi është një. Pra, kush të pëlqen ty, ti thua kjo është. Por jeti pjesë e procesit tuan në rregull. Nuk është fare i njëjti proces, është një proces tërësisht i ndryshëm, kur është bërë kuvendi i datës 18 dhjetor, Partia Demokratike ka patur në 70 apo 80% saj funksionale strukturat e partisë. Dhe ishin 5000 vota atje, në këtë moment me 2000 vende. 1800 vota. Emrat 1-1 në televizion. Do duhet edhe në kuvendin e tjetër. Nuk kam parë. Por kjo nuk do të thotë që me qënë se ne kemi patur një qëndrim të caktuar në një moment caktuar që përputhet me njëri situatë politike të caktuar, do duhet i shkojmë edhe pse shohim me sy tani me dëshmitar. Po pra, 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 po p